Operacioni Volvo 4 kanë nxjerrë edhe një herë në skenë emrin e Lulzim Berishës, ish kreu të bandës së Durrësit. Kur nuk kanë kaluar 2 vite nga dalja në liri pasi kreu dënimin si drejtues bande, Berisha ka rënë prej përgjimeve të bëra për grupin e AF Dylajt në Shija. Burime pranë prokurorisë bën me dije se ai ka pasur kontakte të shpeshta me një prej tyre dhe se nga përmbajtja e bisedave janë krijuar dyshime për përfshirje të tij në veprime të palishme. Për këtë shkak, mbrëmjen e së dielës, teksa po zhvillohej operacioni antidrog në 12 qytete të vendit, forcat e policisë kanë shkuar edhe në shtëpinë e Lul Berishës në Durrës. Burime pranë organit të akuzës bën me dije për ABC News se shtëpia e ish-kreut të bandës së Durrësit është kontrolluar pa një vendim gjykate, por me urdhër të prokurorit në kushtet e emergjencës. Sipas burimeve, kontrolli i banesës së Berishës është kërkuar pas dyshimeve se aty mund të ndodhej një sasi droge. Burimet theksuan se Berisha dyshohej se do të mundsonte trafikimin e një sasie droge jashtë vendit, informacioni i përcjell nga agjencitë partnere. Lënda narkotike sipas hetimeve i përkiste antarëve të grupit AF Dylaj. Por me gjithë kontrollin e imtësishëm, në banesë nuk është gjetur asnjë send i palishëm. Në momentet e kontrollit, Berisha nuk është gjendur në shtëpi, pasi prej disa muajsh ndodhet jashtë vendit. Nga ana tjetër, burimet konfirmuan se për Lulzim Berishën nuk ka asnjë urdhër arresti apo mas tjetër sigurie dhënë në mungesë nga gjykata për krimet e rënda.